Presidenti Trump mbetet sfidues përballë hetimeve të hapura nga demokratët për të nisur procesin për shkarkimin e tij. What they did to this country is unthinkable. Ato që po i bëjnë vendit janë të paimagjinueshme. Është fat i madh që jam unë president, sepse shumë veta e kanë thënë që të pakt janë ata që mund ta përballonin. Mua në fakt më jep energji kjo situatë. E dini pse? Sepse është e rëndësishme. Në zemër të procesit janë përpjekjet e presidentit për të bindur vende të tjera të hapnin një hetim mbi rivalin e tij politik, ish nën presidentin Joe Biden. Demokratët i shohin veprimet e presidentit si abuzim autoriteti, ndërta kreu i Komisionit të Dhomës Përfaqësuesve Adam Schiff. This is one of the few. Ky është një ndër hetimet e pakta që mund të çojë në procesin për shkarkimin e mundshëm të presidentit të vendit. Është direkt i lidhur me pyetjen nëse presidenti abuzoi pushtetin duke kërkuar ndihmë për fushatën e tij zgjedhore në një mënyrë që dëmton sigurinë kombëtare. Presidenti Trump ka mohuar se ka pasur shkelje dhe thotë se synimi i tij ishte lufta kundër korrupsionit, jo politika. Ligjvënësit republikan, të cilët i kanë dalë në mbrojtje presidentit, u janë kundërvën përpjekjeve për shkarkimin e tij të mundshëm. Por dhoma e përfaqësuesve nën kontrollin e demokratëve po tenton që për herë të tretë në historinë e vendit të hap procesin për shkarkimin e mundshëm të presidentit, thot analisti ligjor Paul Schiff Berman. I'm not sure. Të janë akuza shumë të rënda. Nuk mendoj se ka shembuj të tjerë në historinë e vendit kur një president ka vepruar në politikën e jashtme në mënyra që i sigurojnë përfitime personale. Analisti William Galston thotë se hapja e procesit është vetëm hapi i parë. If there are articles of impeachment voted in the House of Nëse dhoma e përfaqësuesve voton pro ngritjes së akuzave, pasi në këtë rast dhoma e përfaqësuesve luan rolin e një prokurori që ngre akuzat, çështja i kalon Senatit. Aty zhvillohet gjyqi, por do duhet 2/3 e senatorëve që të largohet presidenti nga posti. Republikanët kanë shumicën në Senat dhe presidenti mbetet optimist për rezultatin edhe nëse hapet procesi gjyqësor. Çështja do t'i kaloj më pas Senatit dhe aty do të fitojmë. Republikanët kanë qenë shumë të bashkuar. Kjo është gjuetia më e madhe e shtrigave në historinë e vendit. Ngritja e akuzave dhe më pas largimi i presidentit nga posti kërkojnë 2/3 e votave në Senat ose 67 nga 100 senatorët. Ky është një objektiv shumë ambicios duke pasur parasysh realitetin, thot analisti Galston. That would mean that 20 Republican senators out of 53. Kjo kërkon që 20 nga 53 senatorët republikan të bashkohen me demokratët për të realizuar shkarkimin e presidentit. Pra kërkohet një koalicion shumë më i gjerë dypartiak se ç'kemi parë në realitet. Across party lines than we've seen so far. Mr. Akaka. Procesi i fundit për shkarkimin e një presidenti u zhvillua në Senat në 1999, kur presidenti Bill Clinton u lirua nga akuzat për shkelje që lidheshin me marrëdhëniet jashtëmartesore me një praktikante.